Etem yeze ukere ise hetem şpeton. E ayo dote linde nje djele veti dote, i veshem linje e Zeuse, sepse ai dote shpëtoje popullin e ti nga mëkatet e tyre. Më atë e unje, dynje, sepse Perëndia e deshi atë botën. Sa da birin e ti të vetëm lindurin, që kushtu që beson në të të mos humbasët, por të ketë jetët të përjeqme. Gëri o në i tre, një gjashtë. Jezusi i ta, unë jam uda, e vërteta dhe jeta. Askush nuk vjen tek ati përveç se në përmjet meje. Gëri o në i katër mbëdhjetë, gjashtë. Asë në asnjë tjetër nuk ka shpëtim, sepse nuk ka asnjë emër tjetër në qiell që u është dhënë njerëzve dhe me anët e të cilit duhet të shpëtohemi. Dhe fërë atë katër, një dy, sepse unë ju dashë para se gjithash atë që mora edhe unë, se si Krishti vdit për mëkatet tona si pas shpimeve, dhe që u varos dhe urin gjau të tretën ditë si pas shkrimeve, një kë orë i në të asëve e 15, 3-4. Në të cilin kemi shpengimin me anë të gjakut të ti, faljen e mëkateve, si pas pasurisë së hirit të ti, Efesianëve 1-7. Të anë e ka atë e dhe të e bë e dhe të e të a që e dhe uhe e të të a kë u për të ojë më e për në otë e së i së hëtë, një të otë i të e dhe o së hë u më e. Jetë e për gjithshme në që i e lë më e të, sepse Perëndia e deshi atë botën, sa da birin e ti të vetëm lingurin. Të kushtu që beson në të të mos humbasë, por të ketë jetë të përjeqme. Gëri o në i tre, një gjashtë, në një e një e të e më e kë u për të imë. Vjëdë si vjen vetëm për të vjëdhu, vërë dhe shkateruar. Unë kam ardhur që ata të kene jetë dhe ta kene më me bollët. Gëri o në i djetë, djetë. Pavarësisht kësaj, shumë njerëz në ukë për erëje e të onë i në një jetë të ukë të i më të arë e dëha e në ukë janë të sigur të nëse ka në jetë të përjetëshme se e përse e. 2. Në një erëj u është më kaqë në gëa në atë i dëa. Për dhe anë dhe aje në një erëj u është i në dëa në ure në gëa zë otë i. Të gjithë kanë mëkatuar, sepse të gjithë kanë mëkatuar dhe nuk e kanë arritur llogjinë e Perëndisë, Romakëve 3:23. Sepse dashuria për para është rënja e çdo keqeje. Një të i motë e utë 6:20. Paga e mëkative është vërdë e këja. Sepse paga e mëkatit është vdekja. Romakëve 6:23. Ej dhe lë asë për e cëjtë o në dhe lë lë ojë e bërdë e këjë e sër, bërdë e këjë e fërizë i këjë. Dhe si që është të cëktuar njërëzve të vdesin një herë, por pas këti i tykimi, a e bërë e në një vë e nëntë i shtatë. Bërdë e kë i a shpirtërore ose e në dhe a dhe i a e përjeqme në gë a zë otë i në fë e dhe në. Por të frikësuarit, ju besimtarët dhe të nebelit shmit, dhe vlasësit, dhe kurvarët, dhe magjistarët.
Nëri vërdarët dhe të gjithë gënjeshtarët do të kene pjesën e tyre në liqenin që digjet me zjarë dhe së qufur që është vdekja e dytë. Zëbo u në esa 21, 8. Ase në jë e rëngu në dhe aha e të në gë asë o të i përshëha ka akër të më katit të të i jëtë që i la ashtë të zëgëje i dhe haja e këti për dhe o bëllë e mëj. Të ha për e shëha me nojme së e zëgëje i dhe haja e të janë, fa e ja akunët e mirë dhe ha e shëngjet e mëj dhe aha. Po dhe ka vetëm një zëgërje i dëhënje e në gë azo o tëj. 3. Një e zë u kërë i sëhë tëj është dhe dhe u gë a e vetëm dhe dhe e jetë që i e në i të. Një o e sëhë tëj dhe e këllë a dhe ata a e zë o tëj të. Jezus i ta, unë jam u dhe e vërteta dhe jeta. Askush nuk vjen tek ati përveç se në përmjet meje. Gjëri o në i 14, 6. I pa agohu a në i dënimin e plote për më katër të ona. Sëpse edhe Krishti ka vuajtu një herë për më katër, i dhejti për të palejtët, që të na qojë të perenia, i dhare në mish, por i gjëveruar nga frima. Një për e të dhe i tre, një tete. Në të cilin kemi shpengimin me anë të gjëkut të ti, faljen e më kateve, si pas pasurisës së hirit të ti, Efesianëve 1:7. A i ka apë dhe e të i mëjnë e jetës së përgjithshme. Kush beson në birin ka jetë të përjetëshme, dhe kush nuk beson në birin nuk do të shohë jetë, por zemërimi i Perëndisë që ndronë mbitë. Gjëri o në i 3:6, sepse paga e mëkatit është vdekja, por durata e Perëndisë është jeta e përjetëshme në përmjet Jezu Krishtit, Zotit tonë. Romakëve 6:23. Atër, në e dhe uha e të të besojme në një e zë u kërë i së hëtë i në që të shpetohemi. Shpetimi u në i ka aha i dhe i të të përëndisë për mes për e së i më i të në një e zë u kërë i së hëtë i në. Sepse me anë të hirit jeni të shpetuar në përmjet besimit. Dhe kjo ju nga ju, ashtë durata e përëndisë, jo nga vetëna që të mos mburet një kush. Efesianëve 2:8-9, sepse kush në që do të të rase e mrin e Zotit do të shpëtohet. Romakëve 10:13. Për të ja e më katarive, Lëllë të e në këtë më e bë e së i më, zë o të një e zë u së, fa alë e më i në dhe e dhe i të shumë që më dhe o në i. E në dhe e fa o jësë e ja më më e kë ata arë e dhe ha e kë e dhe kë o jë fa alë jë e jë u. Fa alë e më i në dhe e dhe i të për bë dhe e kë një e në. Pa arë dhe i mëjë në dhe e dhe i në gëjë alë lëjë e në që të pa agohu në i për të gëjë i të ha a më katët e mëjëa. Të e bë e së o jësë i zë o të i dhe e shpëtim tani në më. Për në anë o jë duratën të u a jëtë jetës së për gjithshme dhe e jë u të dërëzoj jetën. Më në dhe i ha më o në i të, i bindë të gëje i të ha au dhe dhe ha i më e të të uaja dhe ha e të ja e më i i kanë shëmë në pa a më ja e në të uaja. A më i në. Ase ka e bë e së i më në ja e së u ka dhe i së ha të i në. Jo u ka anë dhe o dhe ha u dhe ka e sahë të u,
Anai ka enai yata tapariyatashmema eza ota ina. Nektu ashta buneti yati cha madagoi, cha kushnu cha shepirin de besomnata. Taketa yata tapariyatashme, de una dota in chau atana vita nefumit. Gaya ona I jashta, kata zero. Tagaya itaha amakateta uaya ayana pa agawada daha efa alauda. Eka alauada eta asaha mae eada daha maya. Porku, masi ofroi nia fuyin par makate parieta uunata diata ne perendisa haebana ena yaba edieta yumbadieta. Taena inyakara iya imaida ina parasita eza ota ita. Ashta fa ilana imai inyeta sa enada etarae. Randai nasa dikush ashta na pishtin, ai ashta nyak iya sa ere, jadate vieta kana kaluar iya. Tantita jadate yana badata reya. Nuka ora inata asaba epesa, Nyashtata. Vare famia eza ota ita. Porta zita ature cha epranuan, uda pushteta bahen vita perendisa, ede ature cha besoina na emrin eti. Paya ona inya, nyadu. Una tema ida ana uka yana manura parna eta spatuar, pa ora prova apa ofada uta ispati mitona. Sepse ne jemi vepra e ti, e ki ju arë në kishtin Jezus për vepra të mira. Të cilat përëndia I ka caktuar më pare që ne të ecim në to. Efesia në vëbjë, një zero. Zë ota I jo u të koptës.